Ademina qendran informative kulturore këtu në Shkup, po Kupo mbahet manifestimi 5 me radhë Shkupi lexon. Në këtë manifestim qytetarët do të kënaqen me vargjet nga poet të ndryshëm. Këtu pranë meje kam me drejtoreshën e qendrës informative kulturore, zonjën Sermine Purini. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje dhe televizionit juaj dhe mirë se erdhët në manifestimin Shkupi lexon. Mirë se ju gjetëm. Na thoni rreth organizimit, përgjithësim të manifestimi më tepër. Cili është ai qëllimi kryesor, mesazhi që duhet përçohet përmes këtij manifestimi? Domethënë Shkupi lexon është një manifestim ku të bohen ose mblidhen të gjithë shkrimtarët ardhashësit në të gjithë Maqedonisë. Shkupi lexon është manifestim i cili mbahet për të 5-ën herë. Domethënë manifestimet më të përparshme i kemi mbajtur edhe në kalane e Shkupit. Edhe ja si vjet e mbajmë në qendrën informative kulturore me djenë tjetër, me protokoll të ri për shkak të pandemisë, e mbajmë në parkun e qendrës tonë, kështu që kemi protokoll krejtë ndryshme prej manifestimeve tjera. I shojmë edhe ulset kanë distancë. Po. Qëllimi kryesor është ta duam librin, ta duam poezin. Qëllimi është të kenë afërsi edhe bashkëpunim vetë shkrimtarët mes veti. Dua të përmend dhe ta faleminderoj këtu edhe shkrimtarën Lindita Ahmeti, e cila me shumë zel dhe në mënyrë të shkëlqyeshme e bën gati se tërë organizimin e këti manifestimit, e cila është e mbështetur prej qendrës informative kulturore, shoqërimi i shkrimtarëve mes veti dhe ajo ndjenja e poezisë që secili e përçon tek publiku. Çfarë do të ketë gjatë këtij manifestimi diçka tjetër? Çdo vjet ky manifestim Shkupi lexon i përkujton edhe shkrimtarët të cilët janë të ndjerë. Këtë vit e përkujtojmë shkrimtarin e ndjerë Gjevat Pustina. Do të lexohen disa poezi të tij, biografia e tij përmendet me siguri, këtu është edhe familja e tij. Dhe ajo është një nder për ne si qendër, edhe knaqësi që çdo vjet i përkujtojmë shkrimtarët e ndjerë. Kur të gjithë varfanjakët kanë uri, kur të gjithë ulltarët kanë etje, kur të gjithë rrje pasakët në ardhen, kur të gjithë shpesyërit u kanë zilit të vdekurë e ndërvare, atë botë të gjitha shpirtrat janë një. Bërë një tupë, ojnën. Kjo është matematika e dashurisë, shifra dhe ekuivalenca e hapësirës, alfa dhe omega e betes së Waterloos. Duhet ta bëjmë këtë vend. U plakëm si fëmijë të tranzicionit, pa një ditë stash punën në xhep. Puno ti, sa të më këmbi pak, duhet ta bëjmë këtë vend. Jemi në fillim të rrugës, sa ta blejmë një Mercedes,
ta bëjmë një televizion, një gazet, fabrik, apo republik. Ti je i shëndosh, s'të duhet stash e libres, Zoti ti ruajt fëmijët. Gjithçka e nisëm me vullnet, me ndonjë libër të botuar në xhep, në qytetin e tranzicionit, që poezin e njihte nga libri leximit për klasën e 8. Duhet ta bëjmë këtë vend. Dhe filluan të shkruajnë poezi, libra leximi e memoare me libreza partije në xhep. Nuk e kishin vështirë, pasi urinin ministri e sponsor me zor, gjithë hallin e kishin të gjenë një copë bukë. Ta ka përdin atë turpë se duhet ta bëjnë këtë vend. Fjalet u rridhnin pa presje, pa pikë, duar trokisnin mendja Amerikë, me gojë flisnin një gjuhë pa sintaks, gjysëm analfabet me PhD në CV. U plakëm si fëmijë të tranzicionit, të tillë na pandehin me ment, nga idealet tona që na i huazuan, krijuan kauzën personale financiare, duhet ta bëjmë këtë vend. U plakëm si fëmijë të tranzicionit, në përsalone ku pihet çaj rusi, e folet me gjuhë të zjarrt përballë flamurit kombëtar, që na e valvisin si demit në arenë, e vet u bën neofeudal turq, grek, e ku e di çfarë, na lanë ta mbrojmë atë shkapë, si fëmia lojën kur e ka veç një si vendin që duhet ta bëjmë. Ti ajo që nuk mund të jetë askush tjetër, ti je frima dhe rota e jetës, pjesa dritë e universit. Ti je malli që zhurit ëndra që nuk sose, ti je lindja dhe shkëlqimi diellor, ti je gjithësia ime. Ti je ajo që ishte, ajo që është, ajo që do të jetë përjetësisht, pambarimisht, pafundësisht. Ti je përlindje e përhershme, ti je engjëlli mbrojtës, vitoria e shtëpisë, o gjaku që ti mund, sofra me njerës, ninu llaçëri tjetër. Ti je muze e hapit tim, burim drite, rezë shpresë, ves lulesh, cisërim zoq, ti je ajri, uji dhe buka jetës. Ti je dore zgjatur e krijuesit për gdhelja kuptim plot e ti, gjiri që më konë, melhemi për plak, ti je dhe mshuria dhe mshire Zotit. Ti je zjarri ndezur shpirti, dashni e pa kusht, borgji që nuk kthehet, loti që përvlon, malli që terë, ti je shtojzovale prej vërteti. Ti je simbol universi, toke, deti, qielli e parajse, metafora ardhje ikjesh në përjetësi, ti je gjuha, gjaku, frima dhe palce ashtit tim. Ti je blerimi pran veror, puhia që ledaton petalet e shpirtit, ti je shtegu diellori jetës, ti je abëcëja që e të qenmi, gjuha më kuptim plote, udha më e hapur, streha më e sigurt, loti më bilur, urata më e përshpirshme, ti je tempull parajse. Ti e pran vera me lule, vera e bukës së pjekur, vjeshtë e hëmbarve të mbushur, ti e borbarde e fëmirive të mija, ti e biblioteka me libra pa fund, ti e më mëdheu i muzës dhe frimës së lirë, ti e margaritari, ti e mësojmë vlerën atëherë kur se kemi. Ti e princesha, mbretresha, hyunesha, të cilës i përullet, ti e emri i parë që e thira, emri i mbram që dua të thirë, ti e dashnia e madhja, e shenjte, e vetmja, ku do ndodhshmja, paharueshmja, ti e ajo që lindë dhe nuk vdes kur, ti e nana ime, faleminderit. Në këtë manifestim u përkujtua poeti Nexhat Pustina, njohësi i veprave të tij, Ejub Ajdini e përshkruajti jetën dhe veprimtarinë e Pustinës, por gjithashtu edhe i komentoi disa nga poezitë e tij. Njërin nga krijuesit e letërsisë të hapësirave tona në Maqedoninë e asaj kohe, i cili filloi të shkruajë më njëherë pas luftës së ditë botërore, është edhe poeti e publicisti Nexhat Pustina, i lindur më 20 prill 1926 në Dibër, por pjesën më të madhe të jetës e kaloi në Tetov, ku edhe vdiq me 18 mars 1982. Por sipas porosisë së tij, u varros në qytetin e lindjes që aq shumë e deshi. Shkollën fillore e kreu në Kastriot të Peshkopisë, gjimnazin dhe normalen e kreu në Peshkopi dhe Tiranë më 1927, shkollën e lartë pedagogjike e kreu në Shkup, punoi në shumë qytete e fshatra gjithandej Maqedonisë së Veriut, gjatë vitit të luftës 1923-24 punoi në Ministrinë e Financave në Tiranë, në vitin 1925 me urdhër të Ministrisë së Arsimit të Maqedonisë e mërohet mësues në Katundin Volkovi të Mavrovës, më vonë me të njëjtin urdhër dërgohet me punë arsimtari në komunën e Tetovës.
ndërrimi i vende të punës i bëhe shpesh, sa që edhe sot e kësaj ditës dihet pse ndodhi kjo, pse kishte shoqëria nevoj të madhe për mësues, apo për mos të lanë të qetë poetin dhe për të lënduar në stabilitetin e tij jetësor. Deri më 1950 e mbrohet drejtori shkollës fillore në të Vrapçishtit Gostivar. Nga viti 1951 deri më 55 punon në Glumov e Bujan të komunës së Shkupit. Një vit më vonë, 1955, dërgohet në Strug. Një vit më pas, gjatë vitit shkollor 1955-56, dërgohet në Dobrosht të Tetovës, ku punon 9 vjet të plota. Në fund nga 1965 deri në vdekje, pra 1982, punoi përsëri në fushën e arsimit mësues në shkollën fillore Midjeni në Tetovë. Në gjatë postina bashkë me të shoqen Adile Postinën, ishin të angazhuar në shumë kurse për zhdukjen e analfabetizmit në këto anë. A ishte kryetari pari klubit letrar pranë Shoqërisë Kulturore Artistike Gjelatin Zeqiri në Tetovë. Ishte pjesëmarrës në mbrëmjet poetike të Strugës, Gjakovës e Gjetiu. Kjo punë e madhe, vetëm muhuse, tregon se i takon plejadës së krijuesve të palodhshëm në Maqedoninë asaj kohe, që karakterizohet me dhimbjen e krenarisë kombëtare, të cilën sot të gjithë e kemi të qartë. Pas përmbledhjes së parë poetike Zë Bilbili Lulemaj, gati një dekadë nuk shkroi fare, sikur të ishte i privuar nga e drejta e shkrimeve. Ishte koha kur ndiqe çdo intelektual veshë mas krijuesit e asesi ko avancimi për ta. Nga krijimet, nga kujtimet e të birit të poetit Ilber Postina, që përshëndesim sonde pjesëmarrjen e tij, për këtë periudhë kohore të heshtjes së Nexhatit, rrëfehet duke thënë: ato vite babai humbiste nga 2-3 ditë. Kur kthehej, rrinte shumë i qetë dhe në mendime të thella. Vetëm mendohej dhe nuk fliste lirshëm si ditë të tjera. Ai nuk na tregonte për ndjekjet, mundimet dhe vujtjet që rëndonin shpirtërisht, por ne e kuptonim nga rrethanat e tjera, ai punonte natën dhe sikur donte të sfidoj vendjen e asaj errësire përmes punës. Duke qartë ajo politike kohës donte ta thinte këtë pen të mpreth krijuese, siç kishte bërë me Sadudin Gjurën të tjerë. Mu për këtë, pushteti komunist donte heshtjen e poetit, pasi ai kishte nisur mbarë në fushën e tij krijuese. Shtipi kohës shkruante: vjersha magja e Nexhat Postinës dhe kujtoi ne e Rekës, e Josi Prelës, janë dy poezi të mbërrime e të bukura në poezin ton të re. Rilindja Prishtin, 16 dhjetor 1954. Pra, që me të parën për mbledhje, poeti edhe dha poezi shumë të realizuara, si që janë Nusja, Cili jam unë, Magja e të tjerë, të cilat dëshmonte për një perspektiv të këtij autori. Kjo duket edhe të poezia Cili jam unë. Vet arnët e këmishës, tymin kasol dhe drite pishës, saq qerep krandet thata, trolli dhomës mbëllue me hasra. Pasqyrimi real i kësaj shtëpie shqiptari ngërthen në vetë të vërtetën se çka e mban gjallë shqiptarin në përshekuj: lugë e drunit, vorbë e dheut dhe stërnip i Skënderbeut. Ky poet i vuajtjes dhe i durimit, i forcës dhe i shpresës, i ndjenjes dhe i porosisë, përveç që shkroi në shtypin e kohës, ai kryesisht njihet me katër përmbledhje të tij poetike, si Zë Bilbili Lulemaj, Rilindja Prishtin 1969, Zëri në Shtëngat, Flaka e Vllaznimit Shkup 1972, Mi Vjedhin Gurët, Flaka e Vllaznimit Shkup 1977 dhe përmbledhja e fundit Këngët Rebele, Rilindja Prishtin 1981. Për nder të Nexhat Postinës u recituan edhe disa vargje nga autor të moshave të ndryshme, por edhe nga poetesha Lindita Ahmeti, ndërkohë që nipi Nexhat Postinës i shoqëroi poezit me gitare. Një poezi të Brehtit, atyre që mbajnë shpresë. Çfarë prisni ju? Që të merreni vesh me pëllumbat dhe që të pangopurit t'ju hedhin në një kafshat? Mos prisni që ujqit t'ju shqejnë në vend që t'ju shqyen, apo që tigrat
t'juftojnë mitësish për t'ua hequr dhëmballat. Këto po prisni. Faleminderit. Derisa mbreti Midas çdo gjë që prekte shndroi në Flori, Ovidi, një poet romak me origjinë ilire, që jetoi në fund të mileniumit antikës dhe në fillim të mileniumit parë, pohonte se çdo gjë që prekte shndroi në poezi. Shpesh jam pyetur, a bekim është ky apo mallkim? Po, është mallkim, por është edhe bekim. Është diçka mes të dyjave, in medium. Nga njëra anë është poezia ajo që krijuesin e lidh në prangat e vetmisë, dhe me këto pranga duhet të jetoj deri në fund të jetës e t'i dëgjoj muzat që e kërkojnë të pamundurën. Nga ana tjetër është poezia ajo që përmes të vargjëve të saj derdh mrekullinë në kallëpet e njerës prej gjuhëve më të veçanta që flitet në tokë, të gjuhës shqipe, kësaj gjuhë zonjë e cila qëndron e vetme dhe krenare në degën e parë të trungut të gjuhëve indoevropiane, duke ruajtur thesar të pafundme. Është kjo gjuha jon në të cilën ka shkruar edhe poeti Nexhat Pustina, që do t'a kujtojmë sonte, e për cilin Imad ka pasur dhe ka dhe sot shumë respekt, si krijues dhe si njeri i madh. Tingujt dhe imazhet me ngjyra romantike të jetës sonë në poezinë e tij të shprehura janë me të vërtet muzikë bukur, kushtuar dashurisë dhe lirisë. Një herësh, këto janë edhe dëshmi se gjuha shqipe ka jetuar amshueshëm dhe do të jetoj gjithmonë në këto troje, dhe se përjetësisht do të ketë njerëz që do ta flasin e do ta shkruajnë si Nexhat Pustina. Në erë të lules ti nuk ishe, në zanin e bylbilit ti nuk umshefe. Thash me tallazet e detit mos vishe në përdal këshiluem si kokër shege. Por prav nuk kërde e nuk u duke. Hej, lumikja, ku do të jesh? Mos u ktheve në krafluture e nuk ndihesh ka poec. Në maj të bjeshkës mos ke hypun e polahesh me lulebor. Ondo kush mos t'ka thithun e t'ka futun krahnor. Pa nuk e shesi të tregoj, a nuk ke dhe në shpirt sy. Jam tut për qafe për të shtrëngoj, unë jam humbun krejt në ty.